Për herë të parë në Lezhë do shfaqet një koncert klasik me për masa të mëdha. Këtë risi do të sjellin nxënësit e shkollës së muzikës Beslidhja, që do shoqërohen nga një ansambël profesionistësh. Përgatitjet kanë nisur prej disa ditësh dhe për organizatorët ky format do shfaqë jo vetëm angazhimin e këtyre nxënësve, por do përcjellë diçka të veçantë. Ky është një koncert klasik. Dhe normalisht ne i mësuar kur themim koncerte klasike, bëhet fjalë për muzikën e serioze të studiuar. Pra këtë përmban po themi pjesa klasike. Është në fakt një projekt i cili ka shumë kohë më parë që është menduar dhe është projektuar. Dhe jemi afër realizimit. Pra realizimi është me datë 22 prill, pra dita që do bëhet edhe shfaqja. Dhe ne jemi falenderues për gjithë bashkëpunëtorët, të cilët kontribuan dhe vazhdojnë kontribuojnë gjatë gjithë këtyre ditëve për realizimin e këtij projekti. Dhe një ndër mbështetësit e këtij projekti është edhe Ministria e Kulturës. Me anë të koncertit ne kena si synim që me nxjerrim pa me shumë profesionalizëm që janë të punu këta nxënës në qytetin e Lezhës, është një risi shumë e madhe dhe një koncert jashtëzakonisht me përmasa të mëdha, që besoj se nuk është bama përpara në këtë vend. Kështu që me anë kësaj normalisht do të dalim pa puna e pa lollën e nxënësve, fëmijëve, prindve, edhe normalisht edhe mësuesve të shkollës. Organizatorët mendojnë se kjo është vetëm nisja e një aktiviteti që shpresojnë të kthehet në event të përvitshëm dhe të zgjerohet edhe në qytete të tjera. Unë shpresoj shumë që kjo gjë të ketë vazhdimsi, sepse është një ide apo po themi që tregu i jashtë Shqipërisë është një gjë e cila ta bën shpesh herë këtë si gjë, që fëmijë të vegjël fillojnë dhe luajnë të shoqëruar nga orkestra e profesionistëve nga mbrapa. Shpresoj që do ta shoh si ritual të ardhshëm për çdo vit. Jo vetëm nxënësit që janë për momentin, por të vazhdojnë edhe të ecin edhe nxënësit e tjerë, të bëhet një zinxhir i këtij eventit. Koncerti i titulluar Klasiket Linsus do mbahet me 22 prill dhe shfaqja tashmë ka nisur të tërheq vëmendjen e publikut.